Një vatër zjarri u shfaq të mërkurën në disa parcela në Troshan të Lezhës. Flakët përfshin disa ullishte, ndërsa po përhapeshin me shpejtësi, të ndikuara dhe nga ira, si dhe bari i thatë. Kjo bëri që përvojnë nën kontrol të ndërhynin vetë banorët e zonës, ndërkohë që zjarri fiksja u nis me njëherë drejt vendit të ngjarjes, ndërsa rreth 2 orë më pas, zjarri u vunë nën kontrol. Zjarri ka nis rreth orës 13:30 nga poshtë një parcel dhe zjarri nga era fort që ishte u përhap me njëherë. U desh 2 orë që digjeshin 60 hektar, mbi 60 hektar sipërfaqe, janë ndjek mbi 1700-1800 rrojnë bim, pem, frutore, kryesisht ulli, shega, buta, arra, fiq, pra gjithë produktet që fshatarët kanë mjell dhe kultivojnë këtu. Dima ka qenë e me një hershme e fshatarëve, ishte një kohë pa kohë që ishte koha pushimit. Vetë dy vetë kemi artë partë tu, sa pa më gjenin, kemi shku duke i thirë derë në derë. Edhe i falenderoj gjithë Troshancit që u qunë me një herë edhe u përgjigjen me kalama, me mjetë rrethanore, me kova arritëm që ta vëmë në kontrol. Jo ftoshim zjarë fiksen, po dhe ato për arsyet e tyre nuk mundin më arse, si mas danave ishin në zemen, kishte zjarë dhe atje, dhe mas dy orë shërdi zjarë fikse, pak faktikisht dhe po punon. Por, si të zjarë në kontrol e vunë shatartë. Domet janë kolosale, jemi realistë, vishë shala zoti i ndimon, edhe shteti i ndimon këto njerës që ti rekuperojnë të dome. Zjarri përfshiu rreth 60 hektar si përfaqe dhe u dogjën rreth 1700 rënë ullin dhe pem frutore. Banorët munden të avën në kontrol zjarin, pas ju angazhuan të gjithë me mjete rrethanore dhe mjete pune.